E ka, Po e i ka vë vlla moshën se e kush tjerë, e e ka di moshën qa e është Aroni, gjithë karë kanë, s'ka vetëm Aroni. Pavo, fiks. Pa lidhje, na keni mërzit duke na i çunë për TikTok, a mi çoni mu, po ishe keqe për pak karin Aroni që është unë ka shof karin atij timit. Ju më çoni Aroni 100 herë 24 orë, i keni shi ropt, duke na i çunë në telefon. Më fal, mos e thoj më ashtu, thoj pipin. Po le, her tre, her tre, her tre, her tre, bëj nga i gjithë. Kerti! Tiranë. Jo, o O, Tiranë! Mos rrajtit. Mos rrajtit, mos thoj ashtu më. Pipin thoj. Pipin. Pipin, pip! Aron, mos e vrit me një në burë se mashkull je funja fare. Pasha zotin pse s'm kanë mërzit bëve se munduam me e kalu me. Për zotin çuni e funja fare, mashkull je. Çuni, ai ke dëgjuar atë Po llafin, të çuni lart me kuptuar, po atë kuku. zona e bën në privat, jam dakord më shok, po për çka më shku burrë me më me bë. Ore, Aro, tani ja fusni kot ju njerëz. Tani ajo është një gjë që e ka pa gjithë universi, si me jo shpjegu. Mu ma çojnë ke telefoni, a kupto, them qa budallensh janë. Është një gjë që është e dukshme. Tani unë po i them që mos ta rruj karin se është një gjë kot, pa lidhje, është çun. Është çun o vlla. Për femër në është turp ti dali piçka pilli ke TikToku. Troç po e them tani. Pyesni çi ndoni ju, Jo, nga marrë të bashkë edhe për çunat apo moshën nga me femra. dal, po. Vari kur ke merr, o shok, edhe për marrë është edhe për çunin me dal, për zotin. Po problemi është se kur njerëzit janë të investigu shumë të Po edhe ti mor burr ma, edhe ti ma. Le se s'du me folë burr edhe ti tani. To bën në straf kulla. Okej, na jep një menim shumë të përgjithësive, përgjithësi, se ti do të thonë do të kesh pak edhe do të thonë s'mund të bësh burr çfarë menimi të ke, pak a shumë keq, apo keq puna, po. Mas do. Po dëgjoj tani këtu, ta jap unë mendimin tim. E di, e di, e di, le, le, mos e thoj hiç, em thashin. Mos e thoj, le, le. E mora vesh, e mora vesh. Po ta them Mos e atë thoj. që se po Ki plas. pak e mëshira, mo. Ki, po pse po mos veten, tek këtoran mu, me të veten ti. Qërë. Pse kush thot ashtu pse ke nxjerr karin myt veten? Po se kam nxjerr, më ma kanë nxjerr, e ka 5 vjet ajo video që Oh, U, ke- fal. Po është familjen të moment që ka pas zgjedhë eri këtë video kebja. Po qinë herë kena pa mër burr se la edhe ti no më burr me Që herë këtë mos thuj video. o ti se po menoj njerëzit keq se që herë, dy herë ke po, herë që ka nxjerr kebja. Po tani e kam pa të gjithë o burr, thuj o ti le kam pa Ah, të gjithë okej. se s'ma ke çuar Ai, në herë telefon tani. me pa Jo, karin ishin herë ta mos si thuj ti gjithë se rotë, tani. burr. Ishin herë i bjen keq ajo se thonë njerëzit çon kë muhabet o shok, se dy herë ka do. Na ka gjetë. Ore, di si është puna, ta them i gjohën ty Allah ta bëf zoti, ti e bë viral shumë. Të shbo kari me E, fam. për nëse është më i famshëm, më i famshëm, pa më i famshëm ai se sa disa tiktokera. Ore, je bë me fam tani, e kupto ti tani prej karit tat je bë me fam. Nuk thush i qyr? Vogël e ki. Ose o ti, Si. Zotën çka mund t'i thomi ti prej çka miku? Ja, mos Mere- më pyet mu, mos më pyet mu, mos më pyet mu. Prit, jo për zotën, çka ka prit i sekond. Jo, më çfarë thoni ju ashtu. Ah, man, ma jep një menim. Jo, Qa se jo, qa lutem, mos zyshe lutem. kari, jo. Jo, i këtë djalë, prej këtë djalë që ka baj këtë koment. Prej çfarë a shipet? Prej këtë djalë ka thënë të vogël e ke. I këtë djalë i ka thënë të vogël e ke. Ç'a mund t'i thumi këtij? Po mirë më ti thuj këti talpës të vjertë mati ndonjë metër kështu të vita mati, ku dëgjon? Po jo më shok, po më fali sekond. O çun, mund të bëj pyetje. Po pse çuni duhet me të thonë ty kështu është çun? Do ta thot Po femra. pikërisht, po pikërisht. Na fliqen dhe çunat. Po ç'a duhet ty o çun? Që më thotë ç'a të intereson masia, se s'm të të kuptu. Ka ndikon edhe cilësia më shok, marrën shumë gjëra parasysh. O Aron, jepi një mesazh njerëzve dhe thuj njerëzve, o njerëz, atë video unë nuk kam punë me atë video fare. Jo, kam punë, s'më rrajë. Të kari jotë është ai? Pipi. Po, Ka për i tila ka TikTok. 5 vjet, E shemi TikTokun fare, i shiva ro. 5 vjet ka kjo gjë për zotin, ja Edhe kam unë pas qa herën pas 3 kam herë. qenë, pas kam qenë degen e fare dhe unë, po. Po, po, për diçka do të me, do me shtuj diçka. Prit, se është me të vërtet kjo. E E, vërtet për zot do ta themi gjë, për zot më të madhe ka dashnorim karin, pak më të madhe. Prit, e, ika për zotin, veç edhe diçka ika. Bëj shaka se të kam zemër. E të diçka, videoja është origjinale, nuk kanë rrejt më shumë. Nuk është origjinale, është e montume, mos e Po, merr. më lërë, shok se më mërën vetë, s'kam nevojë me mërët hiç. Vetëm i diçka. Po që në pikë faqen e zezë, ata kanë përdorur një efekt zvoglus. Ah, i qive roptu se s'ke qa thu tani, hape lojën, hape. Ja ika, ika kush. Ja, për zotin s'ke me ik. Mm. Edhe i loj. E stu i le muhabet njerëzit tani që kam unë 1000 veta do me ik na lek shumë me, me muhabet ngoj. Edhe i loj. Me çfarë muhabetit në ngoj? Me muhabet në karit, hape telefon, atë telefonin. O ta shënka. O Aron, dëgjo të them një gjë o burr, atë keqen do na japësh një sqarim se ty po të kërkosha gjithë ditën s'po të gjesha. Hmm. Na jepi sqarim për zotin e madh. Sa ka video që është bo, sa ka video që është bo të lutem, se ti je ndryshe tani dhe atje je ndryshe. Po të betohem, shkoni e shihni dhomë. Një. Llomët pa i kishe, llomët shumë keq. Ka 5 vjet pa shaj këtë natë, ka 5 vjet. Prit, para 3 vitesh e ka pas publiku ke Beroma i këtë video. Por. Po, e di, e di. Ban ben këtë fëmijëve, familjes që s'është e vërtetë, që s'është din, mos më rrej, mos e thuj po me më qefin. A moment që ka publiku. Vdek familja, unë këtë video e kam pa. Ke Beroma. Për zotin nuk po. Ka, nuk ka gjë për të mburr, por problemi është shumë që po mirë, ka shumë vite, po them them këto, po problemi është se mirë s'është me dalë të sene për shembull, për zotin më. E, po bravo, bravo 57 të rujti malli zot. Prit tani, që ma kujtove diçka. 57 të mpshtove jetën, o vëlla. Kjo video, o të të rujti malli zot. Kjo video ka 5 vjet. Tani unë para 5 vjet kam qenë edhe më i shkurt, edhe më i dobt. E kam qenë shumë më i vogël. Para 5 vitesh tani jam rrit. Jam zgjat, jam zgjanu, e jam zmadhu. Jam bo më i madh. Hm. Po s'e do besu t'ja jap me prova. Pa lene Aronin, jeni sul gjithë Aronit, jeni sul gjithë Aronit o njerëz. Le mos ja qini rob se çun është. Ua, zotni, nuk ka mirë me dalë, po çka kam me bë tash? Edhe unë vetë. Tani ajo i doli ne i vena gjithë. Ne i vena gjithë. Edhe orsi Otila, po më gjon. Unë për vetë si ve. S'më intereso fare. Otila, a më gjon. Po. Vi edhe unë jetu bë dashuri me burrin tinzash, të bëj një video video dhe ta hedhi. Nuk është turpi jet, kjo turpi jem. S'di se sa e të kuptu. Të kuptoj mirë, Aron. Mirë, nuk do ndihesh, të jap me jetë, ti as unë as kush, por por Pa mirë s'ke ça boti tani ke ngel kështu dhe thua hajt ta kaloj me humor. Po, po shikoj se kon tani, ti mos harro edhe diçka, se kjo gjë ka me qenë shumë pozitive për mua. Kur i ka dal Edi Ramës ai seni në plazh, u bë kryeministër. Ka dal Edi Ramës kari. Oh, ti je shtëpi fektere? Ore për zotën njëre, po për shpi t'babit për atë, po kështu këto vetë se votojnë tonë Shqipëria Po njerëz a rren apo është me vërtet? Po është e vërtetë është, po me thonë drejtën ndryshojnë pak më për mosa. Pak, si shumë. Tepër. Ka dalë në plazh është shok shumë Edi Rama. Që po, si bën se sikur se dinër. Jo, jo, po, thënë të po. Po, po, është, po, po, kur e bën, pse ku duhet të se bën kryeministër Edi Ramën, është shok? Prej karit u bë i famshëm? E, pjerdhin ta, po ai kishte ça me tregu, me thonë drejtën. Kishte ça me tregu. Ah, po ti folër e burri dhe jo që i dola larg e largun. Tani unë, unë kryeministër me Edi Ramën nuk mund bëj kompetencë. Por, do edhe kandidaturën në Kosovë me Albin Kurtin, sigur ja kaloj. Loja funit, a kam njëri për snipe? Aron, mos e çaj bythën unë për, për zotin nuk po ta them pa shaka pa si gjë merr si dush do thush tira gjithmonë do me tall piçkën e kështu. Jo se nuk Po mos e vret trunin tash, a janë bë për humor, janë bë për. Unë për vetë s'më intereso fare, ma kanë çu 100 herë dhe kam unë kam blloku njerëz duke i thënë mos më çoni më TikTokun tim kështu gjë, unë kam blloku njerëz me të vërtetë se na kanë thënë. Se ti pikërisht ta kanë çu ty këtë video ka shumë apo ne? Po ku dëgjon tani shife gjas me Aronin, dile fol ti për Aronin se ti flet bukur kur flet, se unë filloj me ato të mia, ah. filloj flas për karin tat si e kishe, sa të vogël e kishe, si e kishe kokën. E ke parasysh kanë qejf mi boj çik kështu unë këto gjona, se jam legjenda TikTokut, e prandaj po ta them më jo për. Ne e kuptoj. Ne e kuptoj. Po ta them për. Ne e kuptoj. E kanë thënë dile tila fole kështu thash se s'kam punë tjetër, unë do flas për karin e Aronit, s'kam punë tjera unë. Vetëm që mendoj për karin atij timit, do mendoj për. Mos e thuj aman aman. Po par zotin se kena hallet tona, kena 500 kumëria në kokë, amon të keqen. E din, e din, e din atë barsaletën o, o Tila? Nuk di barsaleta, unë ti na di barsaleta, çko kanë dhe mustaqet. Ta tregoj jane. Mustaqet e me, me rroçkën përpara shkojnë. Në gjë këto. A e të më gjuhë, po të të më gjuhë, mos më prej, ta tregoj. Për zotin po të dëgjoj Tila, hajde. Po desha me ta bërë lojën me snipe. Ve, po po shë lere lojën. Po më ndërpreve më vjen më vjen keq atëherë. Vjen njëri prej jashtë, mu feju në Shqipëri. Edhe ku është, do të një, ishte bo i pasur, ky do të me marrë një femër, si që ka banana, pa djallëzume, jo më bo, jo rospi, jo kur, e do të Ai burnesh. shi thuj deshe femër me Ja, ja, pil në pa. tanë, po, në tanë aspektet. Tani, e shkon e qënë të filani edhe, pra se me i thonë po, se jo femna, se thotë, hajde pak të dhoma njena. Po, i thotë ajo vi. Me marrë lojë, nuk me stil. Në gjë, në gjë, këta, në amta së slas. Çdo çik që çdo femër që shkote me marr për me pa për nuse, i thotë hajde pak te dhoma tjetër, mbyll të derën, i hedh këtë ul të pantallonat ja tregote. I thotë çka ky? Ja bon të ka. Normal, a din. A, Kë? si si e për mua i thoke. E ndante. Kush i Ishte te thotë kështu tjetra. si e për mu goca? Çuni është shok pra ti sa shikon se kush se ndjek nuk O, e po për jo, se se di unë qa barsalet ashtu ti harë drejsh tani go. Po çuni jo, thotë se si e kishe për me mu i. të loja, në gjë me vëmendje tani. Ha, Kthehet një çun shumë i pasur nga jashtë. Në Shqipëri do mu feju. Para se mu feju, do të femnën si që ka po nana në të aspektet. po, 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 ishte e kështu e nervshme. Vinte të shtëpia jote, të të, para se me, me të thonë okej, për nuse, të thonë se të dhoma tjetër me i bo dy muhabete, po s'list ai me ty, u të pantallonat, të të shkon shti ky, ti i A, thoshe ka. thotë kë? Po, edhe to këtë si e për mut leke. Vazhdon, vazhdon, krejt fermat i shtakote, ju thote krejtve jo. Një ona, til, në fund i thot, që është kë? I thot, atje në fshat, shkon në fellë, në fshat, në fshat, në mal. I thot një anës, i thot, çka është kë? I thot, pip. O, ti po, thot, ti je për mu, se ti gjasme je si fëmijë dikur si thoshin pip, dhe më thonë s'ke pa në herës. Ha, kjo ishte e nervshme, si ishte i qime shumë. Ha, Po, no. kujto të ky pip, Gjeta. dhe me nga që përdor të fjalë të rinis. Po, kjo tha Vazhdon pip. martohet, martohet ky, shkon në bën dashni me ta një 10 herë, mas 10 herë si thot zemër çfarë E ky prap pip. kuptova mor burr këtë unë që më thu për zotin. Ika, çaus. Se ose se s'ngjon ti. Çau. Ik, ik, se kuptova prap shia. Ja, po s'ka me kuptu, s'ka marua la. S'ka me kuptu. Tila, ku ka menën Tila. Sherë, se do t'ju kallzoj diçka, ja. Sherë. Okej. Do t'ju tregoj diçka. E keni pa, po do t'ju tregoj në version tjetër. Po i bëhet 1 milion like. Jem të pushu një 10 minuta se më të fut kërka njerëz, për zotin mytën. Ja, pra se i këshefin. Muhabet kot. Ah. Barot, qa ke kusho? O, Barot, u të njof ty mërë ordiner djalë, për këtë nënë s'ti thej tanë dhamë. Po ty qa ka të hatë bë, tha më shok. Po ty ju me fty mos ju fiksej kot se ju dini shumë mirë. E marr me vete ja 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 rrasi kres me të. Ju me fty mos bëni ashtu se u kom hallë se më bën do kot dhe vaj lesh. Po çfarë dreshin ke ti? Çfarë çfarë bën aty? Apo apo rot? Apo se beson, e beson, besoj e din se ta baj. Rreja dres mirë. Mos u bani alikes. Bile me ftyrë mos rrezikoni, me se dini se jo dëmtoj, pasha zotën. O, Ha, hekër. qa bën? Ec për zotën të mërzi, ku marrë me i muhabet si mos ba kesh se se din. E di e burr. Se më pyet edhe mu, qa mendimi ke për, për Aronin? E qa me një me di dheti, a jo se shumë kurios të. Ishte, aty e kemi, thash vese kush e kishte pak më të ngushtë, unë e kam çik më të gjerë, i thash. Tjera ti Po soj, pse rrema, se ta po dalin rrena shpejt edhe tyre, po mos rraj. Me rot shtije, as i lloj rreme. Po mos rraj o vlla se kam pa rraj të dhonë. Vjen dita, Për po, del nuk kam rrena. çu, nuk kam çu unë kush o kari foto asnjëherë, as video. Me i shi rot. E, për zotën, edhe unë tash se ba më ata, po dikur ka 5 vjet ajo që beso Me ndrejsha. thënë drejtën e kusha, me thënë drejtën e kusha, kur e pash fillimat e videon edhe unë ma prishej çik me një kështu, thashë e kusha llapisi, po më eksitoi një çik. Po ty me që ata po isha menën, ashtu se se O kush më kallzoj sa, më kallzoj diçka, po ty që ata po Ej, isha. Gjë, të kërkoj falje sot, ma bëj hallall, po thash naj karlik, po ta them para kohë se nuk e di se Ma çfarë ma ka, se nuk them vetëm sot se unë kam tash fut. kusha se po. Ja ka Unë fut e kam ja besuar në 400 qafë, birra. se për çështo gjana shpjerdhin ta. Po pse do të shaj unë se jam rrotkari me sha njerëzit. Nxjerrë thot dha opinioni. Haj zot na ruju. Hajde bjeri, po ik tash na lin, na lini rehat bu. Ha kush e, se çat në shë menja ty. Ore, po, më eksitoje kështu kur afrohet ty te kamera kështu me llapa, rria shife me vëmendje. thash. Kush o llapis? Po është familje veç du me ta bëj pyetje me që e the këtë muhabet. Kur u afresh unë me kamerë kështu me llapa, u afresh edhe ti kamerës apo i largosh? Jo, ore, veç e shikoja kështu. Thuj drejtën, e largosh e telefonit apo jo afresh? Vero shtëpi kush, veç shikoj me vëmendje se ç'a flisje Ua, ty atë gjë, doja me kuptu, po se Zozi, kuptoja do bozi, me shirë. Ha? Veç doja me kuptu se ç'a thoja 2-3 fjalë aty, po këto videot ishin pa zë. Edhe nuk e kuptoja dot, e shikoja me vëmendje. Hajde, hajde ta bëjmë për kush e ka më të madh zhivën. A, bo, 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 bo. Po kusho, a ta bëjmë, a ta Like, bëjmë. krejt like, për E sot ke, e krejt e, like. kusho, e kene me dënim, kush unë zjerkari? Okej, bën bën zot. Se unë ta nxjerrë me video, mo, jo kështu me, jo, no, jo live, me video. Jo, jo, se ti e ke nxjerrë. Ta nxjerrë me video. Ha! Aman. Kur të ka dal, kur ka dal video në fillim fare që e ke pa kështu vetë, ai është tan ke thënë qia, rob si do i them Atëherë, ta këtyre shpjegoj karëve. diçka vetëm për ty, se s'kam folë me kërkën për këtë. Pasha, zotin se janë sjellë nuk të rraj një fjalë që ka 5 vjet video, para 3 vitesh e ka hedhë edhe kebe, Ruma. E din të tonë, është edhe në që ka ajo aplikacion e ka pa hedhë, se s'ja lejo këtë TikTok, ka pa hedhë tek, nuk e di si e ka emrin, një program tjetër. Nëse, por me thënë drejtën atëherë më kanë mërzit më shumë se tash. Atëherë. Ai, Kurse ai kësaj kishte radhe, pati dhe herë tjetër. Po më pa kanë tash 3 vjet në Telegram, bravo se ma ka zonë çuna. Në Telegram e ke edhe tash me shku ke bero me zën. Shikoje. Më shkujti një njeri, jo se kam bën besë, s'do me përmend mua se tash do të shkojnë punë ndryshe me të. A më tha mu tha ose ma qet selën prit, ose do ta publikojmë. Të në lidhje me Shanine me ata. Po. I thash, i ka mesazhet ton. Ose do më japësh lek ose do ta publikoj. I thash, jepi më shok, se është edhe është kjo në Telegram. Dëgjoj. Je për selen ta din të tonë se pasha familjen themelet ja u djegu. Ma të miri. Po tash do shohin prova, veç do zotit leu na prej. As më, ma, më kur ma thua atë punë unë të zhduku, jo me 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 menu. Ne gjë tash. Edhe më kanë bërë presion ja ton ditën për mos me xirr. Se dhe me kohës xirrë ose ja, ose paguj ose e bane këtë ose ja çojmë shanis. Se ja kanë qu shania s'ka lidhje fare me këta punë. Po. Dhe në çka thonë që unë jam kanë i lidhur me gruan e Shanisë, fëmijën e ka me mu Shania, gruaja Shanisë ka fëmijën me mu, janë krejt Le, rrena. le, le, mos bëj këto se këtë muhabet e di dhe unë. S'kam Po folë jo, jo, herë, nuk po. janë vërteta, për zotin, vërton. Për kokë, Unë vetëm i kam si s'janë rrahë, nuk i vërtet? kam hi. Si, Jo, jo, O, trego, shok. si, Po shok, unë hasmin e, vras ose e rrahi, nuk i hipi. Nuk këj marrëdhënie me Po hasmin. ajo Shef e hasmi, se se atë s'ke pasi të bësh para një 4 vitesh e ca me gruan e Shanis? Ja. Beto. O vlla, lëni këto muhabete, O nuk vlla, e o vlla, po bëj le pra se i di dhe unë sa muhabete kush. Gjë tani, gjë tani për të shakave. E mbanën presion tan ditën ata ose xirrim ose ban çato na jep lek pirren ta, i thash jepi. Jo mos rraj shefe o vlla, çe ku i ke më? Për shpirt babit që ku i ka mesazhet e tu më shok, s'rraj në kur, ç'a flet o bë. Po mirë, sa se s'du me fol tash këto gjëra do kalojnë shumë më në thellë. Po s'do i jetë pjesë e TikTokut kjo argument, kur më. Nëse vari lesh të kusha, edhe ç'a ndodhi? Shefe. Që, gjasë ja kanë qu shanis, shefe. Të më bon presion njerëz, se s'po du me e kallzu kush është, biseda Po, që e kanë po. qu shanis. O brazer, Vetin. Ne po bari lesh. a je Po ka kënduar? bën presion disa njerëz që do t'ja dëgjojmë shanis ose ashtu. E po bari lesh, ka marruaj mua, vetë thash jepni. E me të drejtën unë e prit, isha të prit kur po del, nuk është se më ka ardhur surprizë. Por mirë nuk ndihem o Gres. Më vjen një natë mërzim ka si të thonë. Se normal se ti e di çfarë personalitetit kam e çfarë karakterit kam. Jam mërzit për këtë familje se të bon shaka për mos me lujt menç. Edhe mos me hi, edhe meno, beto ti, beso ti se për zotin 100 herë jam menu mos me hi ma në TikTok kur e mirë zhduk, po mu dukte ti Me pa rob humbi. shpijet për kok, për kok familje se gjithë, ma gjej njërin tash i leje, unë të beton ku dush ti, po pa në një që se ka çu kari Po, foton mo, kam nuk borxh, është pa di për çfarë ta vjen keq. marrë, o, E di o, për o, çfarë vjen Greci, keq. nuk është diçka për ta Për kok marrë. familjes Prit. veç vjen keq se je personazh i njohur, njohin njerëzit, e ke Po fëmijë që pra, njerëz ja, tjetër ja, me është, ja, ja. Veç për Po Gjo, kush? mu dukte si par dorëzimit o burr, m'ja u lon marr ato ne, unë i kam rroh ata tash i kanë marr hak të të të, të më kap për atë senin. Se di se sa kupton ti, se çfarë muhabeti ta. Që e kena bën tonë, e kanë bën tonë dhe vazhdojnë e bojnë, o shok, s'është ndonjë gjë ashtu. Po me të publiku tani të bret ajo, të mërzit, sa është me rrejt. Kota? Po, po, më Gjë po, se se pa. ke fëmijë kush o me ta pa fëmia jo aty thot shia rënda, kupton? Po pra, E di që më pikërisht doli të tani, dele, shikoj si si lajme. Shikoj se kon. Me u mërzit e mërzit sa të lujt mend jam. Me ta thonë drejtën. Këtë mërzi kam për ta shkakuar aty ku duhet. Këtu po baj kesh se s'manin, po me të thonë drejtën është është motor për ata që e kanë hellë se sa për mua. Këtë më e mend për një njeri që ka ndërgjegje. Tash unë të rrahi ty jo Greca, më fal që po marr shembull ty, ose më rrati mu, më fal po e marr të kunët, më rrati mu, më degjeneron për atë në Shqipënisë me të rrehme, e çka bajën tani më marr hak me ty, vjet baj një video të fjet me gruan ose të fol me një femën ose diçka, çka hak marrja është kjo? Si mas teje? Ta Më fal, thashë e kam kush o për mend, për te për te dëmtimit tem që do ta kem unë personal, për ty është hakmarrje kjo ose për mua? Për mu s'është hakmarrje kush po ta thash dhe herë të prish shumë gjëra, a kupton? Qefe, e prit se rrinë të më thonë dhe njerëz nuk i erë shpirë. Prit, ti jam kallzoj karabinier të, se erdhën. Se rrinë të më thonë nuk i erë shpirë. Jo, e tregoj këtyre, këtyre. Fabio thot sa ja çova njerëz të shikoj. Ha. A kupton se rrinë të thonë që nuk i erë shpirë, pse s'vjen tu, hajde këtu i ka tje. Po kush o? Ej, O Grejs, se rrinë të më thonë, ma kanë lodhë shpirtin të më thonë. a a a të bëj pyetje se e pashi meme me rob shtëpi, e pashi meme para 2-3 ditësh se memet memet e ditës si janë, i vën emrat si ti doj kari vet, se kam bërë muhabet unë, edhe kisha thënë, po me që doli edhe meme kështu po bëj muhabet tamam. Për ças për ças ikën fare nga TikToku vllai, ti si je si ne, ose ne e durojmë ore me na sha kush e qysh tek. Po si marrin për bazë e vari kari, pse se jep dorëheqjen fare e kush, si e për TikTok, shkurt muhabeti. Po vlla, s'do me qa Jo, njeri, është më shumë e ikshi vërtetë se punën s'jam për tate, nuk qa njeri. E kupton? Jo, për të se thënë tash. Kjo është, kjo është ma, ma themelore se sa menon. Shife. Jo, unë që do t'iku, do t'iku. Këtë ta kesh, është çështje kohe. Shikoje. Po sigurisht o vëlla. Unë e kam hik 3 vjet para se më hap lojnat në TikTok. Kush e din e din. Të tonë kush është me vite, e- kam qenë 3 vjet pa hap lojnat. Lojnat janë hap në 2021, unë që 3-4 vjet përpara. Që jam në TikTok unë. Po. Edhe kam qenë argëtu shumë. Me ta thonë drejtën për mos më njoh kam hi në TikTok. Fare. Mos me hi në Instagram, në Facebook, më doli zbuja mozi. Tani kur hopen lojnat u bë bajat, me të thonë drejtën. Hajde, u bë bajat se fillon tu shoh me Ore. fëmijë, me rope me miljetë. Prit tani gjë. Edhe i tash para se më ra rreth shtëpia jam kanë betu se do largohem. Jo publikut vetes. E çuna rrethet tash do largohem se i kreva më duket. Kisha qef me i ra do njerëz, e kreva dhe do largohem. Mirë po rasha rreth shtëpie. E të kuptu, rash tani që jam rreth shtëpie. Edhe më kanë mbetë edhe do gjona. Që o, o kushe, kam bën 21 muaj rreth shtëpie këtu. Para 2-3 deri para një viti të gjys. Edhe nuk shasha, nuk ofendosha, më shashin mileti që isha lojtar shumë i fortë në lojna. Edhe më kanë betu në burrin e Po e babë maj se me, po e maj me ha që ke pas lujt fort, po. Po ai po ai rraton kush më ka sha nuk e do. E kur kam dal ditën e parë prej rreth shtëpisë nuk kam nejt me familja shku në pushime po jam nisë i kam kap cep në cep të ropës tu i rrah mor kush më ka sha. Tu majt betimin tem. E më kanë mungu dhe do, janë edhe do. Ore kush o? Unë po ta E jap kupton, jo, e po ta kupton se jap çfarë me po du të besë them. Jo, jam dakord, unë kuptoj ti, po unë kam kuptu, edhe kam kuptu dhe ke thënë ti që unë TikTok s'rri për famë dhe deri diku e kam kuptu se s'e ke bërë ndonjë gjë Po s'e du më famën, në qoftë se e ke bërë ti e fitoj unë. Tash kur nuk e do jo famën, kush ti, po nejte live, po nejte live si ty, si mu do vi njëri do të thotë, ma bëj hallall, si ty Gresa, si ty kush, o ropqim, do e rrafësh. Ti thu, kam dhe 2-3 persona, ti ndërkohë që zhduk këto 2-3 dalin dhe 2-3 tjerë vllai, nuk mbaron herë kjo historia. Mbyll TikTokun, bisha kap atë që do me rraf, postoja video mirupafshim. A kupton çfarë du të them? Se nuk je ti për vllai, nuk je nuk je për të të marr me fytyrë. S'do famë, s'do audiencë, dile dhe nuk çan njeri. Me me fytyrë, me figurë nuk ka bir nënë se del krejt kallaj me. Jam jam dakord, ja kuptoj se çfarë e di. Kështu komentusa dalin pe. Se mos del dikush me zon figurë, pasha familjen ja dhe mush bëfen me lira jo. Ore kusha, unë e di. Edhe një që ka dalin. Kena bë muhabet në afërm, ke pas thënë qysh tek do kap to 2-3 javë. Doli dhe Klevisi çau. Do të shtu dhe një, do dalë unë do të çau. Jo, rregull, rregull, do vi nesër pas nesër do kapem unë. Do kapem unë nesër pas nesër për një trik. Po shaka më ka marrë të kjajt prap, më, më ka hi Fabi Dushku, më ka hi ton të, të më kërku fale. U edhe sot e kam pas te dera shtëpisë të shok të të, të do qyj makarona, o. Jam dakord or kusho, do të shaj ai, do të shaj ai, ndoshta se fal. Iku ky, do kapesh me mu nesër do të shaj unë, marova unë do të shaj Kozaku, fjala vjen, e kupton po t'i zë si emër. Ja, ja, për zotin e madh nuk shajnë as kallaj, jo krejt. Ja, të betohem as kallaj. Jo. Ore, nuk shajnë, po vjen një moment dhe ku dëgjon ç'a i thot truri tjetrit, e kupton? Me këtë ide ti s'del okay. kurrë në TikTok. Okej. Okay. Se muhabet po bëjmë, Le, ja, mirë, le, mos e dhëni, mos e dhëni se ma caroni, ja. Janë çu një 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 mi vetëm të të më lut. Kryetan leni mos më caroni, mos më përmendni më, jo kështu jo ashtu se çka kam vujt me e fali të lum lumi Zot. E bile mos më bani me në shumë mene se jam një të faz jam rë. Për Zotin e madh për te. Një të faz jam. Për Zotin, rre se çka kam vujt me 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 e fal, vetëm i Zot e din. Edhe nuk nuk e di, e kam i kacabur ala në kryesi, ti tash vetëm një okej i plasin më rend. Po rrezës se janë me non më bu. Me po jetim, baba ka i des. Më kanë marrë për tonë, edhe ai është të kjaj. Tonë, burë. E ka i nënë smure babën në paralizum. Pse më boni intriga? Apo doni me sa ta bëj me më thonë më pa ordiner e po të kallaj me të. Për zotin, se ti je ku dëgjon, je më i madh se unë ke kalu më shumë gjëra, ke pa më shumë ndoshta ti në tujat unë mijat. O vllai, ti do ta kuptosh një gjë. Po, nuk e kam, ngjo, nuk e kam, shipe, nuk e kam me me individa që më kanë shoh, se ata unë i kapi të tonë me ken i biri e dinom se e zgjen, ja gjen. Po. Prit një sekond. Shipe çka intrigon tash janë tani, për Klevisin që më beso s'kam vujt njeri me fal më shumë në jetën time, me vinë të më bëjnë intriga si e si për me me gjujt tani. Që që tonë, biri, se si ra, s'ke bëthën vlorë, mua bete idiote, kalamajt shpirt. What's ti u vraf zoti. Unë e di, unë ata janë shumë, janë shumë i dobët Klevisi, o burr ka gjëna, o vlla, më kanë kallzu shtëpinë, o zot e sene, ka babën paralizu me nanën si nanën, mo. O shok mrapa, si ta rrahi dalin në më tonë tonë, e ordiner me i sakat, me i të maru, me smur, me ashtu ka. Di. Po po, mër po. Zi që me po, por janë një publiku që kam lujnë me shmu, jo. Ore, du të them, du të them të o kush, ti, aj sa ke kalu ti e di, që i rob normal, nuk çan, i rob i logjikshëm, nuk çan. A ke shan herë njerëz Ja, TikTok janë do, janë do djallëzum, ata djallëzum ti du, që e mojnë vetën për të fort. E nuk do i prej po mojt ata. Ai që të shan, ai që të shan kusho ka maru, aq që ja thot truri mër burr. Se ne kena bë muhabet me lloj lloj E kam marrë çunat sot, e kam marrë do çunat më shmirë, Vlorës, do shok, ndoshta janë të na po. I kam marrë, i kam thënë pash familjen që merri 200 euro që e ushqimet e shtëpia, po video po sen, i kishte pas frikë me dalë i shkreti, po atë kesh kanë shku, mos e kam fal. I kishte lënë ushqime, zi ku i kanë lënë ata çunat, kish kish kishin ikë, jo e natë baba me nanën s'mund dalin. Tu tu leni djalin mos e mbani intrig me të. Kam dy du fort. Merroni me atë senin tem, ma mirë, me që e keni pasion, mos e më fut intriga me Klevisin, se më vret zoti mu mira një ati njëri. Merroni me atë senin tem, me që e kishit pasion. Jo me Klevisin, se të vret, më vret zoti mu, s'u vret ju me, me prej Klevisin. E disa kalla jam, më burr. O vlla, Klevisi është dhe çuni i mirë mër burr, po është çik kështu, është i pamatur. Oh, mos ose çuni i mirë, jo, është shok, çuni i mirë, mos i thuj ti atij se shoh jo, familjet me letet. Nuk është, nuk është zemër keq. E baba që janë gjëna. Nuk është, nuk është, do të them, do të them, do të them që nuk është zemër keq, e kupton, nuk është se ta bën me paramendim, po ja bëj këtë gjë për të ndodh kjo, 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 kupton? Ja thot. Shok, në çuni i mirë, më vjen keq për një atë nënë për një atë babë, shok se s'kan faj, ha, ha, ka si, s'din gjë ku janë. Me i këtë jetë në rrjetet sociale, kurse sa për ata, e sa për mu, Ore kusha, ne jena në i pikë këtu e kusha si ti dhe unë për zotin e në di herë jo dhe duhet pa, i që më kërkoj, po, Jena në i po, pikë po, këtu e po, kusha që po, në po, herë dhe shpirt, duhet i po, po, pranojmë po, vllai po, familjen. se sa veta Pasha familjen, mos e gëzosha jetën, kur zoti mos ma prift more mirë. Në qoftë se nuk janë, nuk i kam angazhu tri grupe, as një grup Shkodrës, as Dukagjinit, veç Vlorës, shok të mi të Vlorës. Për me kap Klevisin ditët e para kam pa lujt meç të në anëve shkëshën çuna tu përplas me njëni tjetrin. Hu i këti mone, jo po jam unë, jo po jam unë, mi kap. Edhe, fare ma, ma ka vrunë shpirtin, ma e të hunë me ka 4 orë, 8 orë, ma i ken në WhatsApp, leje për mu, o ba, leje për mu, edhe ini më kërkaj prapë 100 herë falje me gjithë në anë, po në fakt i ke mira kanë edhe çuna të bursa, edhe kallaj është me i ra ati, po mos e mbani intriga, merreni me një të senin është kollaj me ra kusha, po është dhe kjo që po të them unë burr. Mu, ty, tjetrin, gjithë do na shajnë këtu. Ai është është kryeministër, është këngëtar tjetri dhe dalin njerëzit e shajnë, çfarë do bëjmë? Më marr me gjithë Shqipërinë. Jo, po do të ka, ka një rregull so. Një, janë dy veta që të stradës, nuk jam i stradës unë, pjerdhin ta po. Një TikTokut, një stradës s'bën me i sha, janë Aroni dhe jo zmor kush, nuk bën me i sha, në gjë mu. Ore kusha, jo Aroni mor jo se je ti po nuk ta fal asnjëri mor burr, edhe ti i ke shaje ti në njëri bjeri në qafë. 90% ta fal, as. Jo, po 90% po ja bën emra. Ai biti dot, ai biti dot në njëri në qafë. Jo, ore, s'kam bë. Po këtë pra po them, jo se s'ta fal ti, po si bin njerëzve në qafë, apo thon. Jon, jon do emra ti ja punë që mu nuk bën me sha në TikTok. Për 90% TikTokut shaje degeneroj se lesh të arrojnë. Të e me jetë. Po është Po vlla, nuk kanë dalë gjithë gangstera mor burr, sa që ka hapin tjetri, s'do të thotë që duhet të merrem qafë, a kupton? Jo, po ma s'ka po, mundësia, jo se jo se s'do. Mos fol, mos thuj baj e kthej. Ore, mos të s'o kushët. Për në rrështie 21 muj, nuk kam thonë as e fjalë për kërka kur më shoshin, as e fjalë, ti mon men se më ke pa ndjek shumë. Po. A fol që një fjalë për në kenone? Jo, për zotin. Më shoshin, hajtë se ta po vjezë zoti e i madhë. Këtë po them mor burr që nuk do të marro, nuk marroj ndonjëherë këtë. Unë e kuptoj se ç'a më thu ti se e di se kena fol, jena ule dhe kena fol këtë muhabet që jo kam dhe 2 3, po këto s'do marrojnë kurrë burr, a kupton? Do vi, unë do dalin ai budalla tjetër nesër pas nesër do të shaj ai do ikësh njekësh atë mrapa, a kupton? Po, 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 edhe mu më qit një punë, më pa më leni pak me adrenalinë, angazhum, nuk më leni më mërzit. Edhe stres po them, pra, këtë, këtë po të them se unë e di që ti mbate thënë dhe mu para i viti që unë do iki nga TikToku, kam dhe këto 2-3 po, X po, filan. Rash men se po sa rob gati po ata kërë. Më patën metë edhe dy, po ata dy do i lasha avash avash. Ra men me selen, ta qa me bo, më thuj mu, tonë ditën e të, më thuj, qa të bëjmë? E qa bëjmë, ja. Po du të them Kesa kështu pa- më që nuk Vjen edhe i nuk ke pse e merr nuk ke pse e merr afër zemrës, këtë du të them unë, por s'ke pse prekë se dikush që të shan me rop, ai që të shan të vjen të kap, nuk ka pse të shaj thotë qifsha rop, vjen aty dhe ti qi rop ty, mu tjetrit apo tjetrit apo ku dëgjon. Me sha kot, a kupton, na hiqi E, pjarë ku e shumë. Le, le, le një komentat, sot e kanë pesë, bile prita më keq, e prita reagim më të keq me komentuesit, sot janë sillë mirë. Bravo çuna, i rujt zoti. Që një herë kaj zemër të kuqe për mu, si më ka dalë ai sani kashtë. Kur të pash dje kushën me 5000 veta live, si po më vine me nxjerr karin me i qi rop, thash e nxorra dhe unë e shkoj. Ka, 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 i pa, pa, më shumë. Kujt ja çoj po menoja unë kushën, mirë që do ja çoj, po kujt? Ja, po, po, i po, më ka thonë greca, jo. Or, për çu, po, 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 kujt, po. Së i po, po, po. E, po nuk bën bum ti, se ti ke thonë se më rrohet trapi për kurza. Unë kam majtë vetëm për burra, më deshën më degjeneru me i kësen. E, e pjellë i sa mas, jo. Por, me thonë drejtën o grec, që unë e pranoj edhe gabimet e mia, se morëm bir bovaro. Po shife i zonë, a mo drejt diçka të thënë. Që kam investu në ministritë mbrojtjes, kam investu shumë. Se do më kapin e kam ditë, po jo se do më kapin për... Po kush e di Jo, që po. menojë në kushë, e di ti që menojë në kushë kur dalësh në aty ti ka për të bënë njëri në i dëm të fortë. Uuu, vetëm mo, i diçka mu e men prej mje. Edhe më thuj besprej me legen. Kur dal unë prej tuhit, po ta jap besën e Zotit. Me gjithë i shok si e kam matane, dhe shumë tjerë që s'nifen. Ka me Fal bon se- dame njashtu dame. Ka me bon njashtu dame, është i pasha shpirtin e babit, ka mu të ndit shqiptaria. Ma e vatën vesh. Edhe jo video mo, s'ka video mo, vetë kemi një gjyrë të rëndit, Ore, po e ti, kemi kuptuar. ti e di, ti e di se ke ke qëllim, po unë se ç'kam i parandje që do të bëj ndonjë dëm ty dhe ty s'merret vesh nga kush të erdhi. Del ka prolli ende me 5000 euro thot, ma dëmtoni Aronin, se merr vesh nga kush vjen ti. Del diamanti te me 3000 euro. Asi Ti ke dhe shumë. Moj e vatën vesh, se unë e një jetën e mirë, jam rrit burgjesh, e kam nejt me djemë mirë dhe pse s'jam unë i mirë për. Gjë. Asi djali i mirë, që është djali i mirë, që mundet me bë punë, që i ka da dy norma, që ka dhe burrni e sede, kapacitet, një djalë të mirë nuk merr përsipër për as 1 milion euro. Kurse asi djali i keq, s'ka bëth, me amush bëthën me lira, mu kap me mu. Vende vetëm vesh se mdekta e familje, edhe mi të tezën e vajzën e halës dajës, ku morës ja u djegun atë. A ke për i men, o, o Gret? O se ku djemë të mirë që munden me bë kapacitet, që kanë kapacitet se marrin përsipër. Unë të po ta Ore, bëj jo ty të mirë, mirë. jo, ta bëjnë ta, po ta bëjnë ta të keqte kusha këta që kanë qef. Absolut, jo, sepse s'ka ndjenjë më të madhe, sentiment më të madhe në botë se frikën. E këtë e ka dhënë me prova Enver Hoxha. Friga është ndjenja më e fuqishme, është më e fuqishme friga si ndjenjë se sa dashnia për nënën, për disa njerëz. Vënë pa thënë vesh. Për disa ordinera, është më e fortë ndjenja frikë se ndjenja e nënës. Ta kesh prej meje. Ata, unë i bëj me vra veten për 6 muaj kohë, me pëti unë ata i bëj me vra veten kjo në bunker. Prej mërzie. Po ik më vetë, po kush është ai si merr përsipër sherrin e tjetrit? A e ke prej mend? Ore, du të them këtë që e marrë se dalin si pa bereqet. A kupton nga që ke shumë dhe se di nga djemë, se ta di që ke një, thu ma çoj Greca, ku dyshon te Greca? Jo, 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 se dihet gjithë unë ka vjen, gjithë mund dihet ka vjen.